Përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se vini në Golden Truth Tarot. Dhe tani, le të fillojmë me parashikimin e muajit korik për shenjën e dashit. Java e parë e korikut do t'jetë një javë me energji shumë të fortë, shpërthyese, me situata të papritura. Disa për jush do t'jeni edhe nervoz, të tensionuar, mund të keni disa zënka ose disa debate me persona rreth jush. Kjo do të ndodhë sepse dy planete që janë shumë të rëndësishëm, siç është Saturni, që është në shenjën tuaj për 3 vitet e ardhshëm, që kërkon rregull, forcë, disiplinë, do të kthehet në prapavi nga data 1 korik deri me datë 13 korik, dhe Neptuni, planeti që lidhet me fantazinë, me imagjinatën, me iluzionin, po prap kthehet në prapavi në shenjën tuaj në dash nga data 4 korik deri me datë 1 gusht, dhe do t'ju duket sikur një velo ose një perde që ju ka mbuluar syt, që s'keni pasur mundësi ta shikoni realitetin për atë që është, do t'ju hiqet dhe do të dalin shumë e shumë të vërteta në pa. Plus Saturni thotë që ule pak ritmin, bëj pak pushim, merr kohë për të riorganizuar, për të parë gjithçka në jetën tënde dhe për të marrë disa vendime ndryshe. Është si një formë për të thënë ndalo, zgjidh një rrugë tjetër, se kjo rruga në të cilën ke vazhduar deri tani nuk është rruga më e mirë për ty. Analizoj situatën rreth rrotullt teje dhe zgjidh një drejtim tjetër, sepse kjo e vërtet disa për jush mund t'ju prek tek pjesa e dashurisë. Ndesh mund zbuloni që partneri ose partnerja ju ka fshehur një të vërtet që është shumë e fortë, diçka që ju në momentin që do ta zbuloni mund të ndjeni shumë të irrituar, mund të keni një debat me njëri tjetrin, thoni pse ma bëre këtë gjë, ti e di që unë këtë gjë nuk e toleroj, ti e di që unë këtë nuk e pres prej teje, dhe kjo mund të sjell një zënk të fortë në disa raste, jo të gjithë, por në disa raste mund të çojë edhe në ndarje, disa do të keni thjesht debate shumë të forta me njëri tjetrin, dikush mund të zbuloj një hile apo një padrejtësi që i kanë bërë në punë, dhe do të keni një moment që ose do të debatoni me prorët ose me kolegët tuaj, do të keni një situatë ballafaqimi. Për të tjerë mund të jetë një çështje që ka të bëjë me familjen apo me shoqërinë. Ju jeni si natyrë shumë impulsiv, ndesh në momentin e parë që dëgjoni diçka që nuk ju pëlqen, ju menjëherë reagoni, menjëherë shpërtheni, po do të kuptoni më vonë, mbas fillimit, mbas se të keni kaluar disa ditë nga java e parë ku jeni më të qetë, më të relaksuar, do të kuptoni që kjo gjë që po ndodh për të mirën tuaj, sepse mundet që në këtë formë, duke zbuluar këtë të vërtet, ju tani ta merrni situatën në kontroll dhe të parandaloni që diçka më e madhe të ndodh më vonë, që diçka që mund të jetë edhe më e fortë edhe më serioze. Ju thash, Saturni thotë ule pak ritmin, bëj pak pushim, shiko një herë mirë rreth e rrotullt teje, hiqet edhe kjo perdja e iluzionit, velloja e fantazisë, e imagjinatës nga syt, edhe i shikon gjërat ashtu siç janë, dhe njerëzit ashtu siç janë, jo ashtu siç do doje ti që të ishin. Dhe them këtë që po ndodh për të mirën tënde, sepse në javën e dytë shikoj që ti do ndihesh mirë, do shikoj qetësi shpirtërore për shumë nga ju, shikoj një dëshirë që bëhet realitet, shikoj edhe vlerësim që ti do marrësh në shoqëri, në ambient. Njerëzit do të respektojnë, respekt edhe për mënyrën se si ti e menaxhon situatën, këtë problemin e javës së parë, mënyra se si ti tregove forcë, tregove vendosmëri për veten tënde, respekt për vete. Njerëzit do të komplimentojnë dhe do ndihesh mirë, do thuash, ok, kam bërë gjën e duhur, gjërat duhet të shkonin në këtë formë, ishte përballje e vështirë, por por me veten tënde ti ndihesh rahat, e di që ke bërë zgjedhjen e dur, e di që po reagon ashtu siç duhet të reagoje, dhe nga ky moment fokusi yt është vetëm tek e ardhmja, vetëm tek çfarë do të vi, vetëm tek fokusi në arritjen e atyre planeve, atyre synimeve që ti ke për veten tënde. Se shikoj që kjo gjë gjithashtu të kishte penguar në realizimin e një dëshire që ti e ke, e një ëndër që ti e ke. Ndoshta më përpara
duke pasur mundësi, se ndonjëherë kur jemi në situata të caktuara edhe për hatër të njerëzve të tjerë, apo themi të pres, nuk e bëj dot këtë gjë, të pres më vonë, për ty ky ishte një çlirim, ishte një çlirim i madh se tani ke mundësi të ndjekësh dëshirat e tua, ëndrat e tua pa të kufizuar diçka, pa të kufizuar një person apo një rrethana apo një situatë. E them këtë sepse shikoj që edhe në javën e tretë do të jetë një javë ku ju do të jeni tamam në atë energjinë tuaj të zjarit, pra ti kthehesh në identitetin tënd, plot ide, plot adrenalin, plot energji pozitive për ata që u shkëputën, u larguan nga kjo situatë, nga kjo marrëdhënie, tani do të ktheheni në fazën që jeni sërish single, e shijoni jetën, kuptoni që ju keni opsione shumë më të mira, nuk keni pse të qëndroni në një marrëdhënie toksike, në një marrëdhënie problematike ku ju jeni deshët, qoftë meshkujt, qoftë femrat, gjithmonë kujdesen për veten, për trupin, janë nga shenja që kanë fizikun më të bukur dhe janë atraktiv, tash edhe femrat edhe meshkujt, dhe këtë dy është kjo pjesë dhe nuk ju mungon asnjëherë vëmendja, asnjëherë komplimentat, asnjëherë pjesa e flirtit. Do t'jeni më rahat, do t'jeni më të qetë, do t'jeni më mirë, ju duke qenë të parët nëse jeni në një situatë, çfarëdo qoftë, situatë pune, situatë dashurie, situatë familjare, nëse nuk ju lejojnë t'jeni vetvetja, nëse nuk ju lejojnë edhe ta merrni pak vetë ju në dorë situatën edhe të bëni zgjedhjet, kur ju kufizojnë dhe sidomos kur përpiqen që t'ju nënshtrojnë desh, për ju kjo është një fatalitet, ju nuk e duroni dot edhe mund ta zgjasni për një kohë të caktuar për hatër të rrethanave e shumë gjërave tjera, po vjen momenti që ju keni nevojë për liri, keni nevojë të dominoni, keni nevojë të jeni të parët, keni lindur të parët, keni nevojë që t'jeni të parët, keni nevojë që ju t'jeni personi kryesor dhe tjerët t'ju ndjekin. Pra shikoj një rikthim tek vetja jote, kush ti je si person, si individ dhe ide që do t'jenë shumë të mira, lajme shumë të mira në lidhje me punën, opsione të reja, mund t'jenë projekte të reja për disa për jush, mund t'jeni duke parë për një punë tjetër nëse ju ka mbetur hatre dhe keni këto pakënaqësi të hilet që ju bën në punë, dikush mund të filloj komplet një punë tjetër apo të shikoj zgjedhje të tjera, çfarëdo qoftë për ty në mënyrë specifike, do të vi duke u përmirësuar dhe do të jetë java e fundit ku ti do të kuptosh se sa në stres ke qenë realisht në këtë situatë të mëparshme. Ndonjëherë kur jemi në një gjë që nuk funksionon për ne, mësohemi në mënyrë, kalojmë në autopilot vetë, në mënyrë e programojmë ditën në një formë të tillë që nuk mendojmë, nuk ndjejmë dhe thjesht shkojmë atë pjesën e rutinës së përditshme. Kur ti del nga një situatë e tillë, kalon e mbyll si gjë, edhe atëherë e kupton edhe fizikisht e kupton se sa ke vuajtur më përpara, sepse trupi del nga ajo gjendja ose në fight or flight, nga ajo gjendja e mbijetesës, nga ajo tensioni që ti ke qenë në autopilot, thjesht duke e bërë rutinën tënde të përditshme si robot, del nga ajo dhe ke mundësi të ndjesh, ke mundësi të qetësohesh, ke mundësi që sistemi nervor të kthehet në ekuilibër, atëherë ti kupton realisht se sa e vështirë ka qenë situata për ty, se sa tension ke pasur, se sa komplikacione ke pasur dhe ndonjëherë ndodh në raste që janë të forta, jo gjithmonë se janë gjëra të vogla kalohen lehtë, po në raste ku persona kanë kaluar trauma shumë të forta, vështirësi shumë të mëdha, mbasi bien në qetësi, mbasi relaksohen, atëherë kanë edhe vështirësitë më të mëdha. Arsi, po ju jap një shembull, për shembull ushtarët ku shkojnë në luftë dhe kanë shohin tmerre, shumë gjëra me sy që në aty në moment duhet të luftojnë edhe duhet të jenë, nuk kanë mundësi edhe ti ndjejnë ato çfarë po ndodhin, janë thjesht si robot, kalojnë në atë që ju thash, pra në autopilot në një farë mënyre, kur kthehen pastaj edhe kthehen në normalitet edhe kthehen në jetën e tyre të përditshme,
atëherë kanë edhe post-traumatic stress disorder, pra stresin e mbas periudhës së luftës, ankthe, kanë probleme të tjera, të gjitha që vijnë nga të faza ndërmjet kalimit nga kjo pjesa ku ti je komplet në mbijetesë, në tension, në normalitet, ndryshimi i sistemit nervor derisa gjithçka të ribalancohet, do të do të duhet pak kohë, kujdesuni për veten, thash ky është një lexim i përgjithshëm, sigurisht jo të gjithë deshet të uroj që jo të gjithë jeni në këtë situatë, për dikë mund të jetë një gjë që është më madhore dhe deri në javën e fundit kujdeseni, qetësojeni për veten, thoni wow, pas kam qenë në një situatë shumë të vështirë, për dikë mund të jetë një gjë më e vogël që e kaloni lehtë dhe ju duhet pak pushim deri në fund të muajit, thjesht për t'u relaksuar, thjesht për të hequr ato streset, ato mendimet e shumta që mund të keni pasur më përpara për të gjetur atë qetësinë tuaj që ju duhet. Edhe nga orakulli i dashurisë dhe i romancës, mesazhi për ju desh thot: Look to your inner strength, you are stronger than you realize. Pra shiko brenda forcës tënde të brendshme, shpirtërore, ti ke më shumë forcë dhe je më i fortë ose e fortë nga ajo që ti imagjinon. Energjia e 11-ës është një energji shumë e fortë, sidomos nëse ti si dash ke lindur me datë 11, apo numrin e jetës e ke 11, ju a kam treguar se si mund ta llogarisni numrin e jetës, thjesht duke i mbledhur të gjitha numrat si numra tek, datën kur ti ke lindur, me muajin, me vitin, të gjitha i mbledh si numra tek. Nëse arrin në një numër dy shifror që është 11, ky është numri yt, nëse numri është pastaj 29, po prap ky është numri yt, apo 38, ky është 11 është numri yt, ky mesazh është specifik për ty. Ti ke shumë më tepër forcë brenda vetes tënde nga çfarë mendon, dhe kjo do të ta vërtetoj, kjo situatë, mënyra se si do ta menaxhosh këtë ngjarje, kaq domethënëse në jetën tënde, do të vërtetoj këtë gjë, që ti je një person i fortë, ti ke një rezistencë të jashtëzakonshme, ti ke një energji të jashtëzakonshme dhe do ndihesh një krenari të madhe dhe një qetësi të madhe me veten tënde deri në fund të muajit. Do të jetë një nga ato momentet në jetë që na sjellin mësime me shumë vlerë, por që shënojnë edhe një version të ri të vetes tonë. Okej, Desh, kjo është gjithçka që unë shikoj për ju për muajin korrik, një muaj me energji shumë të fortë dhe intensive, uroj që ta kaloni sa më mirë, sa më lehtë. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Nëse ju pëlqeu ky lexim, ju lutem më jepni një like, një koment, mos harroni të abonoheni, të bëni subscribe, dhe nëse jeni të interesuar për lexime private, ju lutem rezervoni direkt nga websajti im në www.goldentruthtarot.com, linkun e keni këtu poshtë tek video, gjithashtu edhe tek përshkrimi. Ju falenderoj dhe bashkë do dëgjohemi në videot e ardhshme. Gjithë të mirat, mirupafshim.